Kosi është super ushqimi që me shumë mundësi nuk e keni vënë re në kuzhinën tuaj. Ja disa përfitime shëndetësore prej tij. Kosi është i mbushur me lëndë ushqyese thelbësore. Ai është i pasur me kalcium, disa vitamina B dhe minerale. Vetëm një filxhani ofron gjysmën e nevojave ditore për kalcium. Ai është i mbushur me vitamina B, të cilat ndihmojnë në parandalimin e sëmundjeve të zemrës. Kosi po ashtu është i pasur me fosfor, magnez dhe kalium. Proteina e rrit prodhimin e hormoneve që tregojnë se jeni të ngopur. Kjo ndihmon në rregullimin e oreksit tuaj dhe më tej ju ndihmon të humni peshë. Është i mirë për zemrën. Kosi mund të ndihmojë në uljen e rrezikut të sëmundjeve të zemrës. Ai gjithashtu ndihmon në uljen e tensionit të lartë të gjakut dhe rrit lipoproteinën me dendësi të lartë. Kosi mund të ndihmojë në parandalimin e osteoporozës. Ai është i pasur me kalcium, fosfor dhe kalium. Të gjitha këto janë esenciale për shëndetin e mirë të kockave dhe ndihmojnë në parandalimin e osteoporozës. Gjithashtu ndihmon në forcimin e sistemit imunitar. Kosi përmban probiotik, të cilët ndihmojnë në uljen e inflamacionit. Ato gjithashtu ndihmojnë në parandalimin e ftohjes së zakonshme. Vitaminat dhe mineralet e saj gjithashtu ndihmojnë në rritjen e imunitetit.